Në këtë sens flasim. Ta ndajmë dhëndrin nga Berisha, ta ndajmë metën nga biznesmeni. Duhet përgjigjen të gjithë biznesmenët para drejtësisë. Po shteti nuk e ka pas Fatimia, e ka pas Iliri, e ka pas Monika. Po mirë, pse t'jep ti dikush diçka, duhet akuzohesh ti? Po le të faktohet më ajo cilë që Meta ka përfituar në mënyrë të padrejtë. Zotri, biznesmeni duhet përgjigjet njësoj si zoti Meta para drejtësisë. Pse nuk merret biznesmeni? Pse nuk pyetet biznesmeni tjetër që ka dalë emri për çështjen e vilës? Se nuk pyetën biznesmenët e tjerë, nuk merren një soi pyetje. Janë marrë në pyetje. Janë marrë në pyetje. Po to s'ka janë marrë në pyetje, më vendos drejtësia. Këto njerëz qofse janë marrë, në pyetje, pse nuk janë marrë një soi pandehur, po me indicie krijohet kjo situatë. Ora unë kuptoj të vërtetë, mot ja themi njerëzve. Ilir Metën vëlla nuk e duan politik më. Ilir Metën nuk e duan më. Se nuk duan as Tiranë politik. Pra atë do të tregoj kohë. Ti mendon, to s'ka ti mendon që nuk e duan dhe është një proces i skenuar apo nuk e duan dhe ka probleme me. Unë nuk mendoj që është proces i skenuar. Unë mendoj që Ilir Metës amerikanat në atë lojën e tyre i kanë takuar dhe i kanë thënë që ti duhet ta lësh fushën bosh, duhet largohesh, skena do të rinovohet. Këta njerëz mbas edhe Berisha Bashk nuk ka pranuar që në digitetin e tyre këta të largohen në këtë mënyrë nga politika. Mund ta pranojmë pra. Dhe është procesi. Ora, pse është bërë reforma ndrejtësi më anëri? Reforma ndrejtësi është bërë të pastroj politikën me dhunë. Spaku, po është bërë me dhunë, pra unë të gjej sikur një shishe ujë, ta gjej që ti ke marrë në mënyrë të palishme, edhe për shishe ujë unë do të pastroj nga politika. Tani nuk mund të kjo është e gabuar me... po them. Ka një gjë, unë duat qofse ke marrë një gjë të padrejtë, është e gabuar. Tani ne s'bëjmë, mos bëjmë më katolik se papa, nuk po themi që ne nëse kanë vjedhur, nëse kanë vjedhur le të dënohen më. Nuk absolutisht pra, po i prandaj. Po duhet kemi procesin e pastër, duhet kemi faktet e pastra para shqiptarëve, jo me raste. Po mirë, ka një biznesmen, cilat... Otoska. Një sekond. Në dosje ka një biznesmen, i cili ka disa biznesmen. Një sekond, po njëri është tek çesdia thelpsor që akuzon zotin Meta nëpërmjet një kompanie. Po Kastrioti është një lloj penditor. Po ai Kastrioti është. Po është një biznesmen tjetër lidhur me Kastriotin, tani s'do të përmend emrin që më thënë. Më fal. Më mirë mos i them se duket sikur jo më sigurisht bëjmë çish publik edhe sikur po themi ne që. Korrekte. Po pra, këtë po bëj se s'dua ta mikloj kështu sikur kam një qëllim ta bëj pis. Tani ne po flasim, zotëria ka dhënë deklaratë, thotë që zotërisë nëpërmjet një kompanie X të Durrësit ka marrë 300 milion lekë nëpërmjet kësaj kompanie për një kontratë fiktive që kemi bërë me këtë kompaninë për të paguar për Ilir Meta këtu. Për Meta pra Merta. Meta ka marrë nëpërmjet neve administratori që i Dias ka vendosur një kompanie fiktive X në Durrës. Që nëpërmjet kësaj kompanie e kanë nënkontraktuar, këtë kompani dhe kjo kompani është lidhur me zotin si Meta që ka marrë 300 lekë të Ilir Meta më anë. Po pra kjo do të faktoj spaku të tregoj shqiptarëve që ky proces ka fakte. Absolutisht zotria nëse është i pafalshëm nuk duhet ta dënojmë, nuk është po bëj gjyq. Po jo se duam ta dënojmë ne, por i gjithë zhurma është bërë që ky njeri po e baltosin. Po e kanë marrë me prangat zvarë dhe kanë thënë që ti e fajtori i hajdut. Atëherë ti të faktojnë, pra ti tregojnë shqiptarëve faktet që Ilir Meta është i korruptuar dhe më pas procesi le të shkojë siç është e drejta, le të marrë dënimin. Po se vërtet mendon se Ilir Meta nuk është i korruptuar? Ka një gjë. Vetëm me videon 21 janarit, më fal. E di që nuk mendon jashtë Suazës së vendimeve gjyqësore. As unë nuk e bëndos se ne jemi profesionistë, dalim televizor dhe nuk na lejohet ta bëjmë. Zërësin në objekt, je përballi dhomi, je vetë përballi pasyre, kur i bën një pyetje vetës. Me atë video që ke parë ti, u vran 4 veta në bulevard, se ne themi zotin Metën, e kanë, më falë Toska, vetëm një fjali, të lutëm. U vran, po ato, o Toska, të lutëm. Kërgjakon atyre 4 veta u bë kurbanin një prilë. Absolutisht, më një sekund, ne po themi, oke, se ne e gjykojmë ftot, se ti thua e kam pas mik, diktjek, unë mund të njofë për s'largu, nuk për hyte personale, ndër personale, a fare. Por ama, a mund t'i themi atyre familjarëve të 21 janarit më zotrin si... Drejtësia të veproj. Absolutisht. A mund t'i themi atyre që reagimi policisë ndaj zoti Meta ishte të kuar, por reagimi gardës për familjarët e tyre, a s'ka qenë? Ne dalim nga çështja Meta të 21 janarit. Jo, zola të 21 janarit, më po them të dhemshmëria që ne të regojmë dhe një miti që është gretur politik. E i kur dëm, çdo njëri i cili ka humbur një njëri të afrën, pa tjetër që ka keqardje dhe ka mëshirë. Por duhet të përgjigjet... Po dhe ne më në duhet lidhem me Bruxelles, në këtë moment e kam kolegun Fatos Mamutaj. Fatos, të përshëndes, faleminderit që je në studio live. Ti ke qenë një nga njerëzit që ke zbuluar disa gjëra në lidhje me çesdia, apo jo? Mjet koment të parë dhe si e ke njohur këtë do.